Kamarier në Himarë i bën gjëmën menaxherit të lokalit. Një 19 vjeçar që punonte si kamarier në Himarë është arrestuar nga policia pasi dy ditë më parë i ka vjedhur një shumë të konsiderueshme parash menaxherit lokalit ku punonte. Policia bën me dije se në pranga ka rënë 19 vjeçari me inicialet BS. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Himarë bën arrestimin në flagrancë të shtetasit BS 19 vjeç pasi në datë 29/7/2021 i ka vjedhur një shumë të konsiderueshme parash menaxherit lokalit ku shtetasi BS ishte i punësuar. Materialet i kaluan prokurorisë për veprimet më të ishme njofton policia.